Ende vjojnë kërkimet për tre minatorët kines të blokuar në brendësi të minjerës nga shpërthimet e javës së kaluar për të parë situatën nga afër në ambientet e minjerës së Bulqizës. Këtë tejnë ishte ambasadorja e Kinës, Yang Yu, dhe zëvendës ministri, Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë, Gëzim Musa Belli, të cilët kanë bërë një takim me specialistët e rishmit AKB9 dhe përfaqësuesit e Alpkrom, ku njohën me situatën e fundit në minjerën e Bulqizës pas shpërthimit të gazit hidrogen. Si pas zëvëndës ministri të Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë, Gëzim Musa Belli, kërkimet e deritanishme për tre specialistët kines të mbetur në thellësi të nëntokës nuk kanë dhënë rezultate. Kjo ka ardhur për faktin se ende përqindja e gazit e hidrogenit në thellësi të nëntokës vijon të jetë lartë. Gjatë kësaj periudhe, nga dy grupet, ai specialistëve të rishmit dhe avaro shpëtimit të minjerës, po bëhen përpjekjet maksimale për të futur në nivelin e 21 për të filluar kërkimet për gjetjen e tre minatorëve të humbur. Gjatë gjithë këtyre ditëve është punuar me një përkushtim të papar nga të gjithë bashkërisht, si nga kompania Alpkrom SHPK, pra kompania koncesionare, nga nën kontraktori kompania kineze, nga reparti spektin shpëtimi njerave, nga brigate shpëtimit e vetë minjerës Bulqizës, sigurisht që edhe nga ekipi dhe stafi i Ministrisë Energjisë. Më në fund, basi pune gogjat vështirë që bërë gjithë të ditë, dje, në drek në orën 13, ne bëm një tentativë për të futë grupin avaro shpëtus nga niveli 14 i pusit Bulqizës në drejtim të nivelit 21, që është edhe niveli ku mendohet që janë tre trupat e humbur të kompanisë nën kontraktore kineze. Në këto momente ne i bërë gati tani për të futë përsëri brigadën avaro shpëtuese për të parë si është situata në nivelin 21 në fund pusit. Meqense përqindja e gazit tashmë është në nivele të lejuar. Por unë dua të theksoj se një punë goxha e mirë dhe një punë mund të them që me të vërtetë e palloshme është bërë nga kompania nën kontraktore kineze e cila ka punuar shumë mirë gjatë kësaj periudhe, meqense ata janë dhe njohësit kryesor të gjitha aparaturave që punojnë që nga makinat ngritëse edhe makineritë e tjera që punojnë në kolonën e pusit, mbasi është ajo kompani që është marrë me hapjen e pusit të Bulqizës. Kështu që sigurisht që unë i falenderoj edhe në emër të ministrisë, edhe në emër të ministrit Gjiknuri dhe në emër të qeverisë shqiptare për punën e mirë që po bëjnë tashmë. Sigurisht aksidenti ndodhi, por aksidentet të tilla, eksplozione janë të rrezikshme dhe janë si thua jo vetëm në vendin tonë, por ne ishte herë e parë ndoshta dhe jo se eksperiencat ishin të manguta, por fakti është që këto ndodhin edhe në vendet e tjera, pra ka ndodhur në Kinë, në Rusi, në shumë vende ku ka minjere që janë minjere me regjim gazi. Në fjalën e saj, ambasadorja kineze shprehu respekt për qeverinë shqiptare për përpjekjet e saj në këtë situatë të krijuar, duke theksuar se jeta e minatorëve është parësore dhe se duhet të bëjmë përpjekjet maksimale për mbrojtjen e jetës së tyre. Ne dim që janë bërë përpjekje të gjithanshme nga të gjithë specialistët nga grupi avari shpëtimit për të realizuar operacionin e shpëtimit të punëtorëve të bllokuar në pusë në fundin e pusit. Ne i shprehim respektin dhe falënderimin të gjithë punëtorëve të shpëtuesve, të avari shpëtuesve, zotit zëvendësministër dhe qeverisë shqiptare për përpjekjet e gjithashme që kanë bërë gjithë këto ditë për kryer me sukses të operacionit shpëtues. Detyra kryesore është garantimi i jetës së njerëzve, prandaj ne duhet të bëjmë të mundur që duke garantuar jetën e njerëzve, duke garantuar sigurinë maksimale, të përfundojmë sa më shpejt operacionin e shpëtimit.